Skema e sigurimeve shëndetësore do të ndryshojë duke synuar heqjen e tavanit të kontributit për të gjithë ata që kanë pagën mbi 95.000 lekë reja në muaj dhe uljen për ata që kanë pagën 95.000 lekë në muaj. Mirva Ekonomi, zëvendës ministre e shëndetësisë, ka shpjeguar më konkretisht formulën se si do të funksionojë kjo skemë reje sigurimeve shëndetësore. Nëse në skemën e kaluar ato pagonin rreth 1.941 lekë në muaj, në këtë skemë të re ato do të paguajnë 1.294 lek në muaj duke pasur një ulje për 647 lek. Por diskutimi kësaj skeme në Komisionin e Ekonomisë është shoqëruar nga debatet e forta mes ish-ministrit të Financave Ridvan Bode dhe kreut të këtij komisioni Rion Braçe. Bode ka akuzuar se qeveria po mashtron pasinë e vërtet po i dhjetë fishon sigurimet shëndetësore, ndërsa Braçe është kundërpërgjigjur se ata po ndryshojnë ligjin e qeverisë Berisha që hën në fuqi me 1 janar 2014. Një që sigurohet nga fshati po të jetë në zonë fushore, paguan 2.800 lek në muaj. Vjetra. Po të jetë nga zona, kodrinore, 1.670 lek, 28 lek në muaj. Një janari i këtij viti, 2014. Qeveria i thotë, pafarësisht, në fush apo në malësi, do të paguajnë në muaj 15.721 lek për të qenë të siguruar. Ky është një që kam miratuar Sani Berisha dhe Ridvani në parlament, të cilin, efektin e të cilin, se së shanulluar ligjë, ligjë është në fuqi, nuk është shanulluar ligjë. Po efektin e ligjit, efektin e këtij ligji, zoti Bode, bashkë me zotin Stadin, pasi folën e opozitës, erdhën në parlament dhe pendulluan. Dhe kemi marrë angazhim dhe kemi marrë angazhim në respekt të këtë ndryshon. Po ligjin do të po ndryshon. Ekspertët e Ministrisë së Shëndetësisë kanë shpjeguar se në kuadrët e premtimit shëndetësi falas, shumë shpejt do të nisë e debistimi falas për disa analiza kryesore për grup moshat 40-60 vjeç dhe nga dhëna do të krijojnë regjistrat e sëmundshmërisë.